Miqtë e mi, mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025 ose në numrin tim të celularit 069 24 65 348. Dhe tani, për shumë komentues dhe shikues, do të shikojmë letrat Tea. Mesazhet e letrave Tea për ditën e sotme. Mendon të të bëjë një surprizë të bukur. Prania juaj, këshillat tuaja e kanë ndryshuar, e kanë transformuar. Është kurioz për shoqërinë tënde. Është shumë kurioz të di se çfarë shoqërie ke. Të do me shpirt në infinit. Pa ty është i vetmuar, i humbur, bosh. Është shumë xheloz, pra ka atë xhelozinë e brendshme. Të mendon çdo moment, dhe pse është larg teje. Ka nevojë të arratiset, të ikni të dy, larg. Keni një energji të fortë midis njëri tjetrit, në infinit. Vjen drejt jush në befasi, pra vjen në mënyrë të papritur të befasueshme, që do ju surprizojë. Vjen për t'u takuar papritur, pra e njëjta nuk jetoni dot larg njëri tjetrit. Keni një pasion të zjarrtë midis njëri tjetrit. Brenda vetes është penduar për gabimet që ka bërë dhe të ka lënduar, pra ka është lënduar. Je frymëzimi i tij në shpirt dhe ke bërë një person tjetër.